Mirëmbrëma të nderuar shikuesit e televizionit Skan dhe të emisionit Në Fokus. Sonte këtë të marrë do të flasim për një temë shumë të rëndësishme. Duket se tregtia jashtme është në rënje, pa dyshim që shumë tituj i keni lexuar tashmë apo keni parë lajme të tilla. Por çfarë parashikon kjo rënje për ekonominë për vitin 2023? Do ta flasim gjërësisht, do ta diskutojmë se cilat janë parashikimet, të cilat duket se janë në rënje, por çfarë fshihet më tej pas tyre, me të ftuarit tonë në studio dhe një të ftuar në Skype. Un kam kënaqësinë të kem në studio zotin Edvin Prençe nga Pro Export Albania. Zoti Prençe, faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit. Zonja Romina Radonçiçi, ekspert ekonomie dhe pedagoge. Zonja Radonçiçi, mirëmbrëma, faleminderit. Zotin Luptor Shkreli, Bashkimi Industrialistëve në Shqipëri. Zoti Shkreli, mirëmbrëma, faleminderit. Dhe në Skype kemi dhe ekspertin ekonomist, pedagogun zoti Klodian Muço. Zoti Muço, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni sonte me ne. Ne kemi përgatitur një insert në fakt me disa të dhëna të cilat i ka publikuar këto ditët e fundit Instat. Por përpara kësaj, me që jemi në një emision live, natyrisht duhet të flasim edhe për aktualitetin e ditës. Sot lajmi i cili na ka tingëlluar më shumë, na ka dhënë më shumë, po themi peshë, ka qenë ndryshimi i pagave. Dhe veçanërisht besoj të gjithë e keni ndjekur që aktualisht është diskutuar ndryshimi i pagës së deputetëve, të ministrave dhe të presidentit, dhe unë po ja u them, deputeti nga 156.000 lekë do të shkojë në 310.000 lekë, ministri nga 228.000 lekë do të shkojë paga në 329.000 lekë dhe presidenti nga 257.000 lekë do të shkojë në 425.000 lekë. Pyetjet për këtë, do t'ju bëj një dy pyetje jam për zonjën Romina dhe zotin Klodian si ekonomist. Tani zonja Romina, mund kuptojmë rritjen e pagës minimale? Mund kuptojmë pagën e referencës? Mund kuptojmë rritjen e pagës të mjekëve, sepse do rrisim shërbimin në mjekësi, ose do shmangim fenomenin e mitëmarrjes që ndodh në vendin tonë, por deputeti, përse për shumë, çfar do të ofrohet më shumë? Është një pyetje e thjeshtë, por besoj e rëndësishme. Unë mendoj që Shqipëria ka shumë probleme tjera që rritje e pagës pikërisht deputetve apo të ministrave nuk është problemi thelpsor. Nëse do t'ishte flitej për rritjen e pagës në gjithë administratën publike, normalisht që ne le themi rraditim si një vend që nuk kemi në një nivel pagë të për të lartë. Por, administrata publike do kishte vërtet kosto, do ishte kosto rritje e pagës, por do kishim një përfitim që do rritje performanca e administratës publike dhe ato faktorët e tjerë që rraditë të ju. Nërkohë që tek deputetët... Cilë është përfitimi? Ka një përfitim që nuk është të marrë një përfitim direkt nga përqytetarët shqiptarë. Thjesht, ndoshtë ato do jenë më tepër të motivuar, nëse do jenë, për të qenë më korrekt, apo... Zoti Prençe, mund të shprehni, pa dyshim. Ndoshta do të rrisi koeficientin e 900 euroshi që është premtuar? Po shkojnë në linjë, thoni ju, do me thënë po bëjt një... Mesatare, këtemi të lartën me të voglën, thotë ja, mesatare, thotë është 900 euro, mesatare. Pra të bëjnë një kompensim të drejtë, thoni, për gjitha rolet në qeveri, paga shumë. Për mua nuk është kompensimi drejtë, është i pa drejtë, sepse duhet jetë në bazë të performancës dhe nuk besoj që këto figura... Tani, deputetët diskutojnë ligje në komisione, do me thënë, po flasë pakën për këta. Nuk e shohë të arsyeshme kur kemi problematika akoma të thella dhe kur, si themi, shpia po digjet edhe njerëzit kanë mendjen akoma të bëjnë aheng, kësaj t'i thojnë dhëmë. E qartë. Zoti Muço, jeni me ne? Si ju tingëlloi ky vendim, ka patur vetëm një kundërshtar, do më thënë që nuk e ka votuar, ka qënë deputeti Agron Shehaj. Si ju duket ky vendim? Sot ndoqa me vëmendje ish kolegun ti, sot i nga Kalliu, që ka fshit asgjidhje gjithë problematikave le të temë të deputeteve në qëtëse që qëtë të dina. Filimisht, parë sa e qeverisë, ajo që ne do rritim paga, do rritim paga, satare, të mendojmë popullit, paga do rritën vetëm e qytetarve, e funksuarve të publike dhe presidentit, nuk do preke paga tona, sepse qeveria popullit mendojmë për vete. Përse sot qytetit shtarë, më të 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 nuk të shkinë që të gjithë komisionën pjesë antarë, komisionit e komisionit. Qenë, nga 61 politikë që ishte paga një qytetit në raport me presidentit, që kryeministri deklaroj që do të upe. Po, ekonomisë do të apëtën 36%, që parë bërë jarë, që 7-10%. Që dukë që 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 kërë në akord për këto, ishte një rritje shumë e drejtë.
Po, i rritë rrogat shumë i bë nuk, nuk ka përgjë të keqë, dhe që i të meshtë i rritën dhe koeficientit e pagë. Pra ju thoni, okej, okay, dëmëtën okay, ka një korelacion koeficienti, po arsyeja si moderator i këtij emisioni është paktën, nëse do ta shija në këndvështrimin e qytetarëve, publikut të gjerë, është për shembull për presidentin para pak kohësh Ministria e Shëndetësisë mbuloi shpenzimet mjekësore sepse kishte për të bërë diçka në dorë, mos gaboj, Alçipri, 600.000 lekësh, pra ne funksionarëve publik të lartë, që pa diskutim i nderojmë, respektojmë si pozicione, ju ofrojmë të gjitha benefitet të marrë për kujdesin e tyre, për stilin e jetesës dhe të gjitha me radhë. Pra nuk janë, themi, administrator të thjesht publik, si që mund të jenë në institucionet të tjera. Ose, për shumë, për deputetet, një piesë, unë mendoj që një piesë shumë e vogël janë profesionist, intelektual që e vetëmja punë që bëjnë është të shkojnë në kuvënd. Në përgjithësi janë si përmarës, janë biznesmen, janë njerëz cilët kanë të ardhur atyra, pra duket se paga aty nuk është se do të shkojnë në një motivim më shumë. Si mendoni, do me thënë, pse kjo rritje? Njëra ka përshtypjen që duke parë detyret e fundit, duke se çfarë ndodhi para pak ditësh, thonë qartë që deputetët në pak vërtet bëjnë asnjë punë në parlament se shumica e tyre po ti përshërem bëjnë të ndryshme në çdo 3-4 muaj, që bie që praktikisht në parlament të thjesht janë bërë si robota që çojnë dorën çfarë deklaron premis e kaq. Janë ndoshta në disa raste shumë të panevojshëm, ana tjetër shikohet që kanë shumë shpenzime për zgjedhje dhe po të marrin shpenzime fushata. Ashtu si që përmendë ti që një pjesë atyre deputete janë pa shkolla, janë të themi të padobishëm, janë në disa raste të tregojnë. Jo, unë thashë janë si pra kanë të ardhur atyra nga sipërmarrjet, nga biznesi, nga aktivitetet të tjera dhe nuk e kanë shumë nevojshme primare rrogën. Sepse janë intelektualët më të mirë apo janë fajtësuesit më dinjitos të qytetarëve. Atë janë zgjedhur në parlament se ku do të për arsye të networku apo për arsye të biznesit që përmendet ty. Do të thotë, të bësh deputet ka një kosto. Ne kemi të një bërë studime të ndryshme që kjo kosto shkon nga 200 deri në 500 euro, nëse do marrin në konsiderat edhe. Okej, këto janë kosto të tjera. Kosto të tjera. Indeksi në një farë mënyrë le të them e stimuloj që të bësh deputet në të ardhmen, nuk që ka kaq keq. Po ajo që më erdhi për te farë se të më erdhi vërtet keq, jo pse u rriton rrogat e absolutisht. Edhe pse kam përshtypjen që ata sa e kanë rrogën, nuk do të adi, ka përshqipë që shikojnë rrogën, nuk bëjnë dhe për rroka. Në i qartë. A që në vjen keqët, e klarua që të rritet paga, të rritet paga të paga, për paga me satarën stratëmike, sepse shumë rëndësishme për ekonomi, për deputetët, për ministra, për kryetarin e parlamentit, kurse pra stratëmike harruan. Nuk ju digjoj mirë momentalisht, po sa të regulohet mikrofoni. Zoja Romina, tani kjo do ketë një ndikim në bugjetin e shtetit, pa diskutim, sa do që tjetë, po kush do jetë përfitimi? Kosto përfitim, nëse bëjmë një analizë të thjesht ekonomike. Nëse bëjmë një analizë të thjesht ekonomike, nuk është se do ketë në një përfitim direkt për taksë paguesit, pra sepse ato paguen nga taksa tona. Nuk është se presin të ofrojnë diçka më tepër apo më shumë. Po, shumë vërtet, detyra e tyre është na përfaqëson dhe nuk është se do na përfaqëson më mirë nëse do i rritet paga. Ose na do na përfaqëson në 2-3 detyra tjera. Objektivi kryesor pse ato janë aty është na përfaqëson ne. Okej. E qartë, faleminderit për komentet për këtë temë që ishte tema e nxehtë ditës dhe e gjitha medjave dhe formave të saj. Me që sot do të flasim si shtam për tregtinë e jashtme cila është në rrëdhënie dhe parashikimet për ekonomi, ju lutem, djekim, regjia më ndihmoni me insertin e parë lidhur me çfarë na kanë thënë shifrat e Instatit që duket se përligjin atë që eksportuesit kanë muaj që e ngren si shqetësim. Instituti Statistikave ka publikuar së fundmi raportin për tregtinë e jashtme, në të cilin bie në sy se në prill 2023 eksportet e mallrave arritën vlerën 34 miliard lek, duke ulur me 19.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjithashtu, negative paraqitet edhe situata importeve të mallrave, të cilët arritën vlerën 75 miliard lek në prill 2023, duke ulur me 3.9% në krahasim me një vit më parë.
Deficiti tregtar vetëm i këtij muaji u rrit me 14.1% krahasuar me prillin 2022. Duke qenë se Shqipëria kryen pjesën më të madhe të këmbimeve tregtare me vendet e eurozonës, zhvlerësimi i euros ka ndikuar në volumin tregtar krahasuar me një vit më parë. Gjithashtu, rënja e çmimeve në tregjet botërore të produkteve që kanë impakt në volumin tregtar ka ndikuar në treguesit e eksport-importit për muajin prill 2023 krahasuar me një vit më parë. Dhe në terma 4 mujori pati ulje, përkatësisht, eksportet e mallrave u ullën me 3.4%, ndërkohë importet me 0.8%. Si dhe deficiti tregtar arriti vlerën 127 miliard lek, duke u rritur me 2.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2022. Ndikimin më të madh në ulljen e eksporteve kanë patur grupet material ndërtimi dhe metale me 10.2%, minerale, lëndë ndjekse, energji elektrike me 4.6%, tekstile dhe këpucë me 3.8%. Gjithashtu, në importe ulje kanë patur të gjithë zërat, përveç një rritje të vogël në kategorinë ushqime, material ndërtimi dhe makineri e pajisje. Edhe pse BE mbetet partneri kryesor i vendit ton, i cili zë rreth 74% të eksporteve dhe rreth 70% të importeve, dallojmë se në prill, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur uljen më të madhe të eksporteve në krahasim me prillin 2022 janë Italia 16.7%, Gjermania 48.2% dhe Kina 59.9%, ndërsa rritjen më të madhe të importeve kemi patur me Kinën 32.3%, Gjermanin 8.1% dhe Shtetet e Bashkuara me 75%. Pra të dënat ekspozuan qartë atët që eksportuesit kanë kohë që deklarojnë. Zoti Shkreli, po diskutojmë sa ishte euro sot? Sot u kthye prap nivelet e 110.7 që ishte para zgjedhjeve. Që ne, të pak të gjithë si ekspert, kemi komunikuar, kemi menduar që pas zgjedhjeve do të kishte një normalizim. Një drejtë shpresë edhe neve mas zgjedhjeve ku euro mori kursi u përmirësua diçka, por brenda disa ditëve prap pati një rënje që vazhdon të jetë stabil tek 110.7, 110.8. Është një situatë që, siç tha dhe inserti, është gjithë problematike, ku një nga elementet kryesore është pikrisht rënja ose mbi çmimi i lekut kundër euros. Është një situatë e pashpjegueshme. Pakt nga... Nga çfarë flisni me, për shumë me kompani, po të quaj kolege, partnerë që janë në rajon, është një njëta situatë e monedave të tyre kundrejt euros? Jo, sepse Kosova ka euro, po ka euro, po. Maqedonia nuk e... E ka kursin fix. E ka kursin fix dhe nuk po e vuan këtë situatë. Nësa dime nga Serbia, nësa kemi një uri, nuk ka, do më thënë, tendenzat e tila që po shkojnë, drejtë saj situatë ku Shqipëria. Por ajo që është më shqetësues është fakti që ndodhi çdo gjë ndodhi në një muaj, në një periudhë shumë të shkurtër kohe, që ishte vetëm 2 mujore, ku na gjetëm pa përgatitur, na gjetëm një situatë që kontratat ishin të gjitha të lidhura, të gjithë neve shesim në euro, por shpenzimet i kemi në lek. Po. Në muajin mars, muajin prill, neve qytet pagat, kemi paguajtur 9%, 8% më shumë pak. Pse? Për shkak të edhe për ishte i tillë. Edhe për kursin, po besoj se është rritur fondi i pagave dhe kontributave prej pagës minimale. Çdo gjë, reagimi i institucioneve ka qenë deri diku. Po do ta shpjegojmë, do ta shpjegojmë dhe atë, po në eksperiencën tuaj të biznesit, zoti Prençe, për ta hapur bisedën, ka patur raste të rënieve të tilla drastike dhe nëse po si i keni përballuar, është, domethënë mund parashikojmë që është një gafat e shkurtër kjo e kursit apo? Atëherë një rënje një rënje të tillë, me një gafat të shkurtër si tha vetori, për mendimin tim, për memorien që un kam, nuk ka ndodhur asnjëherë. Dhe fakti është që ne tashmë ndodhemi përballë një fakti konkret. Pra, kjo luhatje e euros, për mendimin tim, në momentin që bëhet një trend, do jetë e përhershme dhe hajde. Ky është shqetësimi juaj, që do të trend i vazhdueshëm. Dhe frika jonë më madhe është që ky trend do shkojë akoma më shumë në mbiçmimin e lekut, sepse po i afrohemi sezonit turistik, dhe duke qenë që kanë në thojza një arsye më shumë dhe qeveria dhe Banka e Shqipërisë për të thënë që ja, ne nuk kemi çfarë të bëjmë sepse është turizmi nuk e stopojmë dot, ëh. Nuk e stopojmë dot, por nga krau tjetër është pikërisht kjo që ka një rënje drastike të eksporteve dhe për mendimin tim duhet ishte bërë me ditë më përpara dhe jo akoma nuk është vendosur, që të krijoj një tavolinë teknike pikrisht për të parë orë pse po ndodh. Pra në një vend që nuk promovohet eksporti, por në të njëjtën kohë kemi problematika dhe me importin, që i kemi pasur gjithmonë në fokus, atëherë do thotë tu ka një gjë që nuk shkon ose më mirë të themi ka shumë gjëra që nuk shkojnë. Tash ndoshta ne na e shpjegojnë ekspertë Romina, cilën mendoni se janë faktorët që kanë kontribuar në këtë situatë?
Nëse kanë rënë eksportet, kanë rënë importet, është vetëm e Shqipërisë apo dhe partnerët tonë nuk janë mirë. Nëse flasim për eksportet, dhe flasim për disa çështje që janë formale, shpjegohet për shkak të turizmit, për shkak të rimitancave, për shkak të investimeve të huaja, por por kemi, ne kemi, ne edhim shumë mirë që kemi dhe para ilegale që futet euro, pra që futet në tregun shqiptar, që është e pakontrollueshme, kemi dhe një lloj sjellje dhe kulture që ne kudo blem në euro, ne pasuritë e patundshme i kemi në euro, shërbimet shpeshherë i bëjmë në euro, duket sikur kjo euro de euro s'është, po de facto është në treg dhe duket sikur po, paralel janë dy monedha, janë dy monedha, po. Dhe ka rritur aq shumë ofertën e euros dhe të rrisi përsëri aq shumë ofertën e euros, saqë ndoshta është vërtet ajo që thot zoti Prenci që mund të kemi akoma rënje të euros sepse ne jemi në sezonin turistik. Por kjo nga një anë dëmton dhe turizmin, se turistët e huaj që vinë në Shqipëri i kushton më shumë të bëjnë pushime në Shqipëri për shkak të nënçmimit të euros. Pra, por mendoj që turizmi janë ato që bëjnë shërbimin, pra hotelerit dhe restorantet dhe të themi resortet që do ndjenë sepse e kanë tashmë të fokusuar dhe kanë të bllokuar çmimin që nga viti i kaluar. Po, në qoftë se kanë shitur paketa jashtë. Kanë shitur në euro dhe shërbimi fillon ofrohet në qershore sipër. U ofrohet me një çmim tjetër sepse në janar shkurt marsin shitur gjithë paketat. Jo, e tregojnë në prirje që ne në Shqipëri dhe pasuritë e paluajt shmi ishe në euro. Po, kur kryen gjithë transakcionin në euro, pa diskutim në euro. Në euro, duket sikur kemi dy monedha zyrtare dhe po shkojmë te Brazilia. Një me një, zoti Muço, si mendoni, cilët janë faktorët që kontribuan në rënjën e tregtisë jashtme, të brendshme dhe të jashtme, nëse mund të përmendim? E para është pjesa të përgjithshme, është pjesa e konsumit, se po të pëmrele, të temi njërë të euros, njërë të vazhdushme, apo le të temi që me sakt të temi përqim më dhe të sveta se në raport me euro, shikojmë që kostë pashtu edhe ridimensionimit, apo reduktim që në tregjën kontare ka bërë që produktet të kushtojnë më pak, kjo emigracion të vazhdueshme shqiptarët i kjo. Kjo rëtje fuqis blerës, se do me thëmë pakët e pajtë indeksuar, edhe pse u patë në rritja në mitë të pakës minimale, shojnë në informatyre të trekojnë, që rëtje i portë është të shqiptarë të konsumit, kemi një rëtje të konsumit, dhe kjo ndo është ashtë një ati shpjegu. Rëtje të konsumit, thone? Po. Kemi një rëtje të konsumit, prandaj prandaj mund të themi që kanë rënë dhe importet. Po, rënë të konsumit edhe për shkak të emigracionit. Po, ja ta përfundoj zoti Muço, po? Aspekti dytë, kurse për pjesën eksporteve, do është ta zoti Prenci të shpjegoj më mirë, e para është përsëri ajo euro që në tregjet, le të themi, që i pist nga ekonomia, apo le të themi, zimi tregut me para të produkt nga krimi, ka bërë që euro të letëtej moneda vendas forcohet në mënyrë të vazhdueshme. Një studim i gazetarit Zame para ca ditësh në zonën e Paqit ishin gati 800 ca milion euro që edhe si të merrin në konsiderat që të gjitha eksportet të transformohesh në lekë që në momentin e ardhjes në Shqipëri, përsëri nuk të ishte ky efekt. Do me thënë ishin gati 800 ca milion euro të pashpjegueshme që bie që kanë ardhur nga letëtej nga ekonomia. Edhe për 2 muaj, ndoshta, ose 3 muaj, për qëllimin. Po ashtu, pjesë është që vetëm në 4 muaj të parë të vitit, patëm një rritje të investimit me gati 500 ca milion euro, apo të themi shpenzimet publike për infrastruktura, ato asfalti që punonin ditë e natë, të gjithë që shtronin asfalti që gjoja justifikoni me faktin që është periuda më e mirë për të shtruar asfalt qytetesh nga data 15 nëntëmbëdhjetë, nuk shikon në kështë në absolutisht asë një makina për të temi në rrugë të shtrojë. Dhe në gjitha këto janë faktor që ka redukuar, të temi ka redukuar forcuar monedat të vendas në raport në monedat të uaj. Nuk kërkon shumë monedat të uaj. Kjo bënd që zoti Premçe për shumë të sheste një të sasi mali, po veqen që e po shvlerë sot, le të temi që në kjo në vlerë ndikon edhe në eksportet. Dhe kjo është faktor i parë. Faktori 2 është pjesa me kërkesën në tregun e huaj, dhe faktori 3 është pjesa që nga muaj në muaj ne po shikojmë një vështirësi të biznesit për gjetjen e burimeve njerëzore. Që të ndikja nga dita në ditë e njerëzve, apo e personit që farë bëndë, por redukton apo po vënë vështirësi biznesit, dhe pje edhe prodhimin i farë pa diskutim, edhe pjesa... Ju thoni që përveç kursit kemi dhe...
Dhe vendet europiane, se Bashkimi Evropian është partneri jon kryesor që po kërkojnë më pak, pra po bie ekonomia e tyre temi dhe kanë kërkesë më pak drejt Shqipërisë, por dhe prodhimi vet nuk ka kapacitet dhe ose po themi po reduktohet në kapacitet për fuqisë punëtore, për fuqisë punëtore. Për ta saksuar në shifra, zoti Prençe dhe zoti Shkrelje, sa ka qenë humbja e sektorëve përkatës? Në pam eksportet për shembull veshje që futim këtu fason e rinj ishte e treta, domethënë me rënien më të lartë. Në një prologaritë që ne kemi bërë vetëm në 4 mujorshin e parë, pra flasim nga 1 janari deri në fund të prillit. Po. Vetëm nga luatja e euros. Po. Po flasim për sektorin e manufakturës që vitin e kaluar e mbylli me gati 1 miliard euro, edhe rreth 40% eksportet midhe në Albania. Mhm. Humbja ka qenë mbi 8 milionë euro. Mbi 8 milionë euro, vetëm për 4 muaj. Për 4 muaj. Nga kursi i këmbimit. Kjo humbje, përkthehet në munges të mundësis, ose në munges likuiditeti për bizneset për të investuar në makineri, munges likuiditeti për të bërë pse jo dhe një rishikim të pagave që duam e s'duam është e detyrueshme për të bërë. Por rishikimi pagave për të rritur pagave. Për të rritur, patjetër. Kjo çon në të që nuk kemi humbur konkurueshmërinë në krahasim me vendet e tjera ballkanike, mos të shkojmë më larg. Maqedonia dhe Serbia. Ai nuk kemi humbur konkurrencën. Patjetër, po humbim sepse tashmë Shqipëria nuk mund ta quajmë vendi i krahut të lirë të punës. Po, mirë, dhe ne nuk do donim të njiheshim vazhdimisht për këtë por, pjesë. Në një moment është si puna e restorantit, ti fillon të gatuash ushqime themi vetëm peshku, por do të japësh një opsion tjetër. Çfarë duhet të them? Njëta gjë me ne, nuk kemi mundësinë më dhe nuk duhet ta bëjmë për krahun e lirë të punës. Po. Por duke mos pasur mungesën e theksuar për likuiditet, për të bërë investimet e nevojshme, automatizim që të çon në rritje të cilësisë dhe të prodhimtarisë. Po, po. Absolutisht, bizneset, brendet e huaja thonë, "Ore, diçka kemi më mirë marrim dhe shkojmë te komshiu ose shkojmë në vendet e Afrikës Tunizisë dhe jo, bëhet mirë që i përmendët pjesën e investimeve dhe makinerive, sepse them të vërtetën, ndoshta dhe zonja Romina apo zoti Klodian mund të ndajnë një mendim me mua. Kur ne flasim për manufakturën dhe gjithë opinioni publik dhe opinioni po themi i politik bërësve i qeverisë, përvishet te krahu i punës. Pra ne duket sikur cilësia do varet ekskluzivisht nga jo, por në fakt janë dhe investimet janë që janë investimet e nevojshme. Që nuk përmenden fare, gjithë sorrëllatja bëhet e atëherë ju marr jap një shembull, Maqedonia vitin e kaluar bëri rritjen e pagave siç e bëmë dhe ne. Po. Ato nuk u morën duke thënë ne shiko, ti do më të deklarosh pra lojra fjalësh që ne bëjmë në institucionet shqiptare, dhe ai mori rashkur dhe tha, zotë Rich, sa punëtor, okej, 100 punëtor, okej, ti do marrësh 50 euro për punonjës, dhe të mund të subvencionojmë në këtë mënyrë. Nësa këtu ka ne jo, ne bëjmë për para ligjin, e shpjegojmë e interpretojmë, sepse kjo është e mira, jonë, si që thonë dhe Sokrati, që ligji i thotë për mishë të interpretohet dhe për të tjerë të aplikohet, edhe i thotë, ajde ta bëjmë, dhe sot gjendim e para një fakti që po, ka ekziston edhe këtu një subvencion për edhe për sektorin tonë, por ju garantoj që as 35% të sektorit arrin të aprofitoj të subvencion. Do të flasim në pjesën e dytë të emisionit, qëndroni me ne. Jemi në Flokus dhe flasim për parashikimet për ekonominë, por ndaluam pak më parë të problematikat e eksportusit dhe morëm rastin e Maqedonisë, e cila ku kishte rritur pagën minimale, kishte subvencionuar. Po na thonit kështu, zoti Prençe. Në Shqipëri na tha, ka një subvencion, por nuk e marrin dot të gjithë. Tani, për çfarë bëhet subvencioni kur nuk e marrin dot gjithë ata që duhet ta marrin. Na e shpjegoni pak çfarë nuk funksionon? Është nuk funksionon sepse atëherë ligji thot qartë që për ata punonjës që kanë pasur pagën 34.000 lekë net bruto, më fal. Bruto, para se të shkonte 40.000, po. Në kokë, çfarë do thot? Që ti të arrish në një të bësh listë pagesat dhe ti bish në kokë 34.000, është absurde, je i detyruar ta bësh me dorë sepse automatikisht në mënyrë të themi me formulat po, Excel, formul, po, do nuk arrin asnjë ta bësh 34.10. Dhe thot, të njëjtën gjë thot, kur ti të deklarosh pagat e prillit, thot, duhet të jetë e njëjta gjë thot, të jetë në kokë thot 40.000 lekë të reja. Po. Bruto gjithmonë. Po. Pra, ti detyron biznesin në këtë mënyrë të që të qëndrojë gjithmonë poshtë kufirit. Që të qëndrojë poshtë kufirit dhe mos të jenë real. Pra, ti nuk respekton në thojse ose nuk mbështet atë realisht që ka pasur. Pse mos jetë real? Tani po i dalin mbrojtje qeverisë. A është për të rritur pagat, do rriten pagat. Tani pse nuk janë real? Sepse është nuk ka mbajtur fjalën themi te subvencioni që ta shpjegojmë. Te taksimi ku është diskutimi? Fjala është mbajtur, por në aplikim
Nuk është, nuk është, nuk, si thua, nuk preket. Tani na shpjegoni diferencën çfarë ndodh nga 40001 lek apo? Atëherë 40001 lek, nëse ti e deklaron, nuk përfiton asgjë nga subvencioni nga shteti. Në të njëjtën kohë, nëse ti ke pasur të deklaruar në dhjetor të 2022. Sa po themi për probleme matematikore, je gjithmonë i detyruar. Je gjithmonë i detyruar, pra ai biznesi thot, unë që jam treguar i sinqert dhe real me atë çfarë i takon punojësit dhe kam deklaruar realisht atë çfarë takon. Në fund të ditës jam po ai unë që nuk përfitoj dhe përfitojnë ato biznese që të thash të bësh 34000 lekë për 10-20 punonjës të një fabrike, të thotë që ti e ke bërë me dorë sepse nuk ka shans gjë tillë të mëdhenë. Zoti Shkreli, ju ishit në takim me ministrin e financave dhe me Bankën e Shqipërisë. Ishit 7 organizata, në mos gaboj, tani cila ishte paketa për eksportuesit që u diskutua. I pak i kemi parë ato daljet publike, po ta kuptojmë konkretisht. Ndima që është dhënë. Atëherë, reagimi i palëve ishte, le të themi, ishte i shpejtë, si nga ana e guvernatorit, si nga ana e Ministrisë Financave. Ajo që neve kërkuam, do të filloj pak nga fillimi, ajo që ishte që kërkuam ishte pse ndodhi, pse po ndodhet kjo gjë, kaq shpejt, dhe i kërkuam dhe guvernatorit, ju drejtuam me shkres, të gjitha shoqatat bashkë, dhe në këtu një përgjigje cila thonte që Banka e Shqipërisë nuk shifte një lëvizje të shpejtë ose një panik në tregun valutor ose nuk shifte një fenomen të çuditshëm ku Banka e Shqipërisë duhet të ndërhynte. Gjë që na la pak përpleq sepse pak të habitur dhe tham si ka mundësi që brenda një muaji ka një rënje 9%, ka një lëvizje prej 8-9-7% duke shkuar 10%, dhe kjo nuk qeka një situatë ku Banka e Shqipërisë duhet të ndërhy. I kërkuam palës guvernatorit dhe po ashtu Banka e Shqipërisë dhe përfaqësuesit të tyre që të na vënë në dispozicion gjithë të dhënat që të shifshim kush ishte fenomeni që po ndodh. Na thanë që do na vënë në dispozicion, por janë akoma të dhëna që po mblidhen duke të vitit 2022 dhe akoma nuk ka filluar viti 2023. Kështu që ju jeni duke përballuar tani problemin e 2023, po ne të dhëna jemi të 2022. Problemi ishte sepse neve kërkuam që këtu po ndodh një fenomen i cili si një fenomen i çuditshëm ku si unë, si zoti Prem, si asnjë biznes tjetër nuk mund të ndërhyjë. Po, ishin turizmi, ishte shoqata e bimëve medicinale, shumë shumë të tjera, pra gogja, ju që keni gjithë marrëdhënien me. Dhe ky është një fenomen që po ndodh sot. Nuk po ndodh as në 2022, as do ndodhi më tremush, po ndodh sot. Dhe kërkuam ndërhyrjen kushdo e shtetit në këtë rast. Çfarë ndërhyrje kërkuat dhe çfarë mund bëj shteti? Ndoshta keni kërkuar diçka që atëherë Ministria e Financave, Ministria e Financave propozoi dy elementë që është një po themi ngrirja e tatim fitimit para prak që neve paguajmë në bazë të portogaritjes që tatimet bëjnë. Të çdo muaj që neve paguajmë, të tre muajorit, po pikërisht, dhe rimbursimit të VSH-s në një afat 3 ditor dhe jo më 30 ditor. Që ka qenë? Që t'ju japi më shumë likuiditet. Që t'na lejojë një lloj likuiditeti muajor dhe një lloj kase që neve të përballojmë. Rat dakord me këtë, domethënë? Me të drejtën neve kërkuam që të vazhdoshim bisedimet në nivel teknik. Ram dakord sepse ky ishte propozimi vetëm që na u dha në këtë moment. Ka filluar aplikimi kur fillon? Domethënë te TVSH-ja, ju që keni ata që kanë eksportuar. Akoma jo sepse prit të mbarimin e as të tatim fitimi akoma s'ka sepse pritet takti normativ i qeverisë dhe pastaj edhe ndryshimet ligjore sepse këtu do të bëhet me ndryshime ligjore. Po keni rënë dakord po s'kemi akte ligjore. Akoma, por tatimi vazhdon të jetë në sistem. Dhe kjo është. Zotë Prince, çfarë? Jo, për ta saksuar atë çfarë tatori, për sa i takon rimbursimit të TVSH-s, Ministria e Financave ka dërguar letrën drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Po. Dhe numër protokolli na zgaboi 1900. Në datë 7/7. Po themi procedurën. Aktualisht, me informacionin që ne kemi, nuk është bërë akoma aktive, pra nuk ka një reagim nga drejtoria e përgjithshme tatimeve. Reagimi i drejtorisë do të jetë që thjesht ju rimbursojë, jo nuk prisni një reagim shkresor tjetër. Eksakt, ai reagim akoma nuk ka ardhur. Ndoshta duhet koha materiale që ato të kuptojnë ose të bëjnë organizimin e tyre të brendshëm, këtë nuk e di. Por tani unë nuk ndoshta zonja Romina apo sot Klodia më dimon, por nuk besoj se tatimet e kanë shumë të vështirë se kodin naçe, kodin e kompanive e kanë, mund ta selektojnë beshtojnë. Por shpresojmë që në ditën e vazhdim të rekuperohet, të themi, kjo vonesë e pa justifikuar. Dhe nga ana tjetër dhe ngurtësimi në tatim fitimit edhe na u tha, domthonë duhet të bëhet vetëm për kësin e radhës. Ja u ka dhënë të mundësi. Mendoj që në qeshor, jo, nga qeshori do filloj të jetë aktive sepse duhet të miratohet në të themi që në kërkuam fatikisht një me efekt për paveprues, por nuk na u dha kjo akoma kjo një përgjigje
Po themi që ato fillojnë muaj maj, prill apo qershor. Si tani për fat të keq mira ndjeset të pres. Po, më thuaj. Këtu ka akoma besoj që ka arritur pjekuria. Nuk ka arritur. Ka arritur. A, ka arritur. Si të qeverisë, edhe të bizneseve dhe mendoj që prandaj edhe ne insistojmë si përfaqësues të bizneseve që të ketë një qëndrueshmëri ekonomike. Problematika kryesore e jona, që është vetëm hall i jona dhe problemi jon, është qëndrueshmëria. Çfarë duhet të themi qëndrueshmëri? Po pse nuk ka qëndrueshmëri? Po nuk ka sepse ne mjafton një problematikë e vogël, që në vetë vetvete nuk është e vogël, por e menaxhueshme, siç është kursi i këmbimit. Okej. Okay? Kur ke dy institucione që duhet ta monitorojnë para, Banka e Shqipërisë që ka të gjitha mekanizmat e nevojshëm për ta bërë. E dyta Ministria e Financave, patjetër edhe ajo ka mekanizmat e veta që nuk ndërhyjn, dhe të dyja bashk marrim këshëm në konkret për kursin e këmbimit në një farë mënyre, ato duhet të ndërhynin para se ne të vinim këmbanën alarm thonë morë zotrin ne po fikemi. Qëndrueshmëria ekonomike është edhe kjo sepse çdo biznes bën një business plan, bën një parashikim, bën të themi edhe bllokim në thojza me kontrata me klientët e huaj me gjitha gjërat flas për ekspertuesit dhe ne gjendemi përpara fakteve konkrete dhe të bëra tashmë që u rrit paga minimale, është parashikuar të rritet paga tjetër, ka ndryshime fiskale të ndryshme. Kjo është qëndrueshmëria e biznesit. Sepse qëndrueshmëria është edhe ndryshimi i pagës shumë i shpejtë, sepse ndryshimi i pagës u bë në shtator, ndodhi brenda muajit, u rrit niveli i pagës pa pasur asnjë njoftim. Në janar u njoftuan prapë që në prill do aplikohet prapë një nivel tjetër i rritjes pagës, por kjo efektin e solli më shumë tek neve si biznes sepse sa tek punonjësi. Sepse kjo krijoi një surplus ose një plus për buxhetin e shtetit, por për vetë punonjësi nuk është se kishte një ndikim drejt për drejt. Dhe ishte shpejt. Po marrëdhënia me punonjësin është marrëdhënie drejt për drejt individuale dhe po themi që ky lloj sistemi nuk ka si të bëhet brenda një muaji, po rrisin pagën. Se fundja neve na kanë rritë kontributet, na kanë rritë pagesën e kontributeve dhe kjo ndikon në qëndrueshmërinë e biznesit, në qëndrueshmërinë e kontratave që neve kemi bërë dhe në vjushmërinë. Tani dy po themi lehtësimet fare e keni marrë. Njërin presin bëjmë zbatim tatimet, ndërsa shtyre tatim fitimit presim aktin e ligjor. A do t'ja u përmirësoj situatën? Pyesim konkretisht. Kjo lëshmëri me likuiditetet. Ajo, mendoj më tepër do jetë është një ndërhyrje psikologjike, sa reale, ndërhyrje reale të themi që mund të ndihmoj bizneset. Përsëris ka ardhur pjekuria dhe duhet ta kuptojë edhe qeveria, duhet ta kuptojnë edhe bizneset, tashmë e kanë kuptuar që duhet një bashkë raportim. Nuk mund të marrun, të them kam un lek në xhep, i them tori merr edhe bëj, jo zotri. Duhet të merret të shikohet se çfarë situatë ndodhemi, dhe çfarë efekte shihet dhe kush janë gjërat. Nuk mund të bëjmë që bëje ti, jo zotri, duhet ta bëjmë së bashku, sepse duam apo s'duam ne, qeveria është ortake çdo biznesi shqiptar. Dhe si e tillë, qeveria ka për detyrë të kuptojë dhe të shohë dhe të analizoj dhe ato që janë paguën me taksat tona, se në çfarë derëgje jemi sot, ose sa është fuqia e një biznesi, një sektori të mbaj X peshë që qeveria ka vendosur ta bëjë. Pra, cila do të ishte rrugëzidhja për ju? Rrugëzidhja për ne e para, këtu ka një gjë që mungon. Në çdo institucion publik nuk ka ekspert sektorësh. Dhe që këtu të njohë filozofinë se si ju punoni, si njohë metodologjinë, të njohë historinë, praktikën e punës, të njohë metodologjinë dhe proceset. Ose rregullat e industrisë, Jo vetëm shqiptare, po edhe rajonit. Atëherë është sikur ke një problem me zemrën, vetëm që shkosh kardiologu, do shkosh ke urologu. Një të gjithë ndodhe me ne. Në momentin që ne shkojmë si përfaqësues, të shpjegojmë problematikën. Po mirë, si shkoni si organizata, besoj se si organizata keni know-how, keni ekspert, keni gjitha, keni praktikën e biznesit. Tani këtu i bie që ka një mosbesim ndërmjet dy palëve, ndërmjet përfaqësuesve të biznesit dhe institucioneve. Gjë është që unë të ta shpjegoj. Ashtu, të marrim një shembull tjetër. Ne kemi po të shkosh në Ministrinë e Financave, ti ke një mal të tërë me analiza të bëra për strategjitë zhvilluese të eksporteve. Dhe pyetja ime që ndoshta ti nuk e di, po ta bëj, është patjetër ju të sektorit i dini më mirë problemet tuaja. A është aplikuar në një nga këto strategji? Jo, unë të garantoj që nuk është aplikuar. Pra çfarë do të thotë? Ne kemi copy paste, dim të bëjmë kopjojmë mirë, kemi edhe ekspertë shumë të mirë që kanë bërë analiza të mirë fillta dhe sot gjendemi përpara fakteve dhe probleme konkrete që po të ndërhynim me kohë, këto nuk do t'i kishim. Pra,
të kemi të parashikojmë ose të evitojmë disa problematika që të sot ne po gjendemi, që janë të shkruar në letër, do ishte gjëja më mirë. Kjo hyn gjithmonë në optikën e qëndrueshmërisë ekonomike. Keni lënë rrugë të dytë një tryezë, kishit kërkuar tryezë teknike, ende nuk jeni të qartë te kjo, domethënë nëse do të kemi. Akoma nuk kemi njoftim, por i kërkuam që në vjushmëri të kemi një tryezë teknike që të flasim siç ta dhe vini për të gjithë ato çështje. Për të kuptuar, për të paraprirë dhe neve politikës fiskale, strategjisë qeverisë, ku do të arrijë dhe si na fat shkurtë, si na fat mesëm. Që dhe neve të përgatitemi të dim se si të veprojmë dhe si të le të themi, ndikojmë strategjinë tonë biznesit. Po, të jeni pak më parashikuar. Zanë Romina, si mendoni, mund kishte pasur një ndërhyrje tjetër qeveria në këtë situatë? Se ekonomia është ligjësi, gjithçka është ligjësi, nga graviteti e me radhë. Është shumë e vërtet që administrata publike, nëse flasim për Ministrinë e Financës dhe për gjithë ato ekspertët që janë aty, nuk e kuptojnë biznesin ashtu siç duhet ta kuptojnë. Sepse dhe në ndoshta edhe në konsultimet publike nuk merren parasysh shumë grupet e interesit, ose edhe nëse në konsultime publike grupet e interesit ngrihen ato problematikat, nuk merren seriozisht. Ndaj kur arton këto strategjit, duhet të jenë grupe interesi, se grupet e interesit e dinë se ku i kanë problematikat. Tani çështja është bëjmë strategji që mund të aplikueshme. Po, në letër e kuptojmë që i kemi. Që këto para, nëse do ipen, do përmisojnë situatën tek eksportuesit, tek bujësia, po në sektor të tjerë. Jo, si që tha dhe ju, që t'jenë të bukura të shkruar në letër, po të pas batushme, ose disa për shumë rrasën e bujësisë, unë kam informacione që ato që meritojnë vërtet të subvencionohen, nuk subvencionohen, sepse nuk plotësojnë disa kushte, ndërsa disa të tjerë që ndoshta kanë gjithë kapacitetet për të mos u subvencionuar, ato çuditërisht subvencionohen. Do të jeni në linjë? Po, ju dëgjosh. Po, e njëta pyetje vlen për ju si ekspert, do kishte patur mundësi buxheti i shtetit, se edhe borxhin e kemi ulur publik, që të bënte një ndërhyrje lidhur me këtë kursin? Apo është ashtu si Banka e Shqipërisë ka thënë që nuk e shohin problematike? Më tepër se sa qeveria, unë e shikoj problematikë të Bankës Shqipërisë. Një forcim i vazhdueshëm i monedës vendas në raport me monedat e huaja bën që po dëmton eksportet. Nuk flasim, domethënë, për disa eksportues në mënyrë specifike, po flasim për eksportet në tërësi që në vetë vete janë, do me të punësoj njerës në Shqipëri, paguajnë pakë, bajnë njerës në përpunë, punësoj njerës që në shumicat e rasteve, si që është industria për shumë fasona, apo në le të themi sektori e të hoteleri turizmit, punësoj njerës përgjithsisht që nuk janë të mirë arsimuar, apo janë njerës të disavantazhuar për të gjetur një vend pune të kualifikuar. E vërtet, janë disavantazhuar, po, shumë bukur e keni shpjeguar. Duhen bështetur. Përmbajtur njerëzit në punë, kjo rritje vazhdueshme e le të themi e Kosove, pjesë pagës minimale, rritjes le të themi mungesë e burimeve njerëzor, tani edhe si këmbim, i dëmton dhe një pjesë e bizneseve, komendojnë seriozisht që të sposojnë në Shqipëri apo të reduktojnë kapacitetet e tyre produse për pamundësi të ndryshme. Ja, u kanë shprehur juve si ekspertë të shqetësinë që po mendojnë të largohen nga Shqipëria? Ka shumë biznese që po mendojnë seriozisht të ikin në ikit Maqedoninë e Veriut, Maqedoninë e Veriut jetë sërë avantajë. Po, e Kosovë, zotë shqipë? Po, po, tjetër, zotë shqipë? Dhe sistemi fiskal është më... Dhe një qëndrueshmëria. Si? Dhe njerë, zotë i muqo, sistemi, po? Kompania fundit, investimin fundit i huaj në Maqedoninë e Veriut është një kompani nga Tajvani që po investi 200 sa milion dolar duke hapur binjini dhe punë, do vetëm për prodhimin e qipave të makina, ndërsa po të shikojmë në Shqipëri, më thua një investim serios 100 milion euro që ka ardhur në 10 vitet e fundit. Jo, vërtet kemi stopuar me... Duhet i dedikojmë një emision investimeve të huaja direkte. Se jemi stopuar. Profesor, po si mund të vi një biznes? Është jetë e borgjë, jetë me të drejtë që borgjë publik është urru. Që është borgjë publik? E para që është në valutë, është pesisht valutë huaj, më të e përse sa 50% është valutë. Një forcim i monedës vendas, se çfarë bëm, rrethon vlerën reale të borxhit publik. 2 apo 3 pikë borxhit publik, po të bëjmë një përllogaritje të thjesht matematikore, 2 apo 3 % të publik kanë pikërisht vetëm si pas normës së këmbimit. Po. Edhe Banka e Shqipërisë, si shumë institucione autonome në Shqipëri, si 4 presidenca të tjera, ka vajtë me thënë dhe po lloj sigurisht
funcționari qeverisë, domethënë po luan në qeverisë pa marrë konsiderat që të themi rolin e saj apo autonomitë e saj. Po, zoti Prince, çfarë doni të pyesni të Muçon? Jo, nuk doja të pyesja zoti Muçon, thjesht doja t'i thoja ose ai profesori di shumë mirë, bizneset e mëdha para se të investojnë në një vend, gjë e parë që bëjnë është kërkojnë bashkëpunimin me bizneset e atij vendi për ta njohur mirë klimën. Po, duan një partner lokal, duan një partner lokal. Po. Dhe në momentin që shohin se çdo gjë shkon siç duhet, atëherë fillojnë të bëjnë në të themi në mendjen e tyre që thotë, "Okej, okay, ne po fillojmë të hapim një linjë." Unë jam një shembull konkret. Serbia, para shumë vitesh, bëri një subvencion dhe i tha Fiatit makinave. Po. Unë tha të jap sigurime shoqërore për 10 vite nuk do të paguash. Të jap ndërtesën, të jap gjithë investimet dhe hajde. Po, bëj Po hapë vendet e punës. Aty shteti fitoi dy gjëra. E para, siguroi vendet e punës njerëzve. E dyta, i aftësoi. Po. Dhe sot të kësaj dite, Fiati don të rris, don të rri, i thotë nuk ka problem sepse thotë un stabilimentin e kam thotë, punojësi kam të aftë dhe bëj brendin tim. Logjika këtu është e kundërta. Kemi sektorin ton, manufakturës, sot edhe profesorë që është stresa më vulnerabël e shoqërisë, ku çdo person aty është rritur dhe në rast se sot arrin të marrë pse jo edhe 100.000 lekë të reja neto. Pak, nuk është merit as e shtetit, as e kurseve të trajnimit që mund të bëhen nga shteti, por vetëm nuk nikon paga minimale. Investim i biznesit dhe sot ne gjendemi para një fakti që themi jo. Biznesi fason nuk është më. Po më falë më zotri, ka 30 vite që ekziston dhe do ekzistoj. Dhe ka shumë punësuar. Po, në gjithë në kohë është i vetëmi biznes që ti mund të hapesh në çfarë do lloj vendi të Shqipërisë. Dhe për 6 muaj ti i ketë ato njerëz që bën i aftëson. Por janë 6 muaj investim që bën nga biznesi. Nuk është ngrejtu asnjë qeveri të thotë, okej, okay, zotri, sa do ti 6 muaj unë do t'i paguaj unë, ma merë, ma hap fabrikën në Kukës, në Has, në Tropoj. Po, e vërtet, nuk është i lidhur me... Po, dhe pra, kjo është politikat po. Stimulusës kanë qenë. Kjo ndolë, kur ti ke ekspert të mirë fillë, pagën nuk jam kundra të rritet paga punojësve publik. Jo. Por paga punojësve publik, se po kthehemi te pyetja e parë. Po, ajo. Jo, mua vjen mirë na ishte gjeni to se paga shumë manufaktura është futur pak si sektor shfrytëzues, ë, jo. Ka ikur ajo kohë. Duhet bëhet në bazë të konotacionin e përgjithshëm. Duhet bëhet në bazë të performancës. Në rast se një vend, në rast se një punë nuk bëhet në bazë të performancës dhe për fat të keq këtu është keq kuptuar rritja e pagës minimale, sepse bëhet thotë mua ma ka ngritur shteti, jo zotri. Pagën minimale tëndën ta ngren dhe ta jep privati. Pra, është ekonomi tregu dhe ti në bazë të performancës që ti ke, në bazë të aftësive që ti ke, nuk ka nevojë biznesi të presi që të urdhërojë kryeministri ose qeveria rritë pagën, sepse është në interes të biznesit. Por në të njëjtën kohë bën mungesa të parashyeshme. Nuk ke performancën e mirë dhe në fund të ditës i bie derës tua, ma ka rritur qeveria jo rezultati. Këtu gjërat janë keq kuptuar. Pra, tu duhet të shohësh edhe ashtu shitë, në tani ta themi faktin që përdor pak për qëllimin elektoral. Tu prandaj u përdor për qëllimin elektoral. Prandaj do të kthehem tek fjala kryesore që tash pjekuria. Kemi arritur maturimin dhe ne duhet të pretendojmë ashtu siç qeveria pretendon me ne dhe bizneset duhet të pretendojnë sepse të përsërisë jemi të barabartë dhe duam s'duam ne qeveria është shortaku i çdo biznesi shqiptar. Po se kuptua ky mentalitet, po se kuptonë edhe ata, për mendimin tim, ashtu që kanë shumë biznes që mendojnë të hiqin, ashtu shumë të tjera, as do mendojnë fare të hapin. Dhe ku do shkojë ekonomia shqiptare? Me çfarë do marrë? Po ne duhet me besoj që duhet mendojmë edhe për ato shtresa në nevojë që ngriti zoti Muça me shumë të drejtë, vulnerabël që kanë më pak aftësi për gjetur punë, që kanë edhe më pak aftësi ndoshta edhe për të emigruar edhe të gjitha problematikat e tjera. Patjetër fokusohemi tek turizmi dhe shumë mirë bëjmë fokusohemi tek turizmi. Po, po, dhe turizmi është sektor që unë kam pasur një studio shumë herë dhe vazhdon ka të njëjtat kërkesa. Shumë është shumë i limituar, nuk kemi një turizëm gjithë ditët e vitit, po, po, kemi sezonal, ato vazhdojnë me kërkesa, na jepni kontributet ose na gjatë periudhës dimrit. Mendo se çfarë do bëhet në këtë vend? Okej, vim Chelsea Juniors dhe manufakturës veshëve të pucës. To 7.000 njerëz ku do t'i çosh. Sot qeveria shqiptare paguan për gati 92.000, si mas timës, po ato thënë më pak, po nëse paguan gati 4 milion euro në muaj, asistencë sociale të gjitha format e ndryshme, mbështetje për njerëzit e papunë, për gjithë ato, dhe ku këto njerëz shumë mirë mund të merren, të aftësohen, të gjendën si që ka gjithë bota vëndet të punës, 1-2-3 vende pune, nuk pranove çkosh sotri, do priti asistencën dhe jepja realisht atë që meriton. Po. Por në kohë ti më thua mua, të paguash 2000 lekë. Nëse zyrat e punës ja u gjejm punën, nëse nuk Patjetër, po se bëre me detyrim, po se bëre me detyrim. Atëherë laq se rregullat dhe ligjet duhet të jenë të barabarta për të gjithë. Dhe ai që ka këmbë dhe duar, por merr përfiton asistencë sociale, të gjitha format e asistencë sociale bashkiake, qendrore gjithë ato. Patjetër, nëse ka këmbë dhe duar dhe është i aftë për punë, jepi zanatin.
Gjej 2-3 vende pune, ndërpritja, asistenca dhe qoje, dhe du të rritësim pëthash performancën dhe du të ndërgjësojmë njërëzit. Romina, një pytje. Nisur nga këto dëna që disponojmë nga instati, mendoni që do të ketë ndikim në GDP-në e përgjithshme? Po, pa tjetër që do ketë ndikim në GDP-në e përgjithshme. Që të parashikimi i 2023, si do jetë e curia këtë vitit? Nga komponentët e GDP-s është dhe eksporti, kështu që ne jemi me minus, do besoj se do të jemi akoma me minus dhe problemi i madh është fakti që nëse ne nuk i ndihmojmë eksportuesin, ndoshta edhe me një subvencion për këtë diferencën, problemi është sepse do të humbin terren në tregje ndërkombëtare, do zëvendësohen sepse normalisht ndërkombëtar do zëvendësohen. Dhe po zëvendësohen ata kanë shumë vështirë të kapin përsëri tregun, se nuk mund të të kapin tregun më. Ne themi që do të shkojnë në një spirale, efekte. Zoti Musa, si mendoni, do ketë impakt negativ në GDP kjo situatë e tregtisë së jashtme? Sigurisht, do më thënë tregtia jashtme, eksportet, importet, llogaritet në GDP, kështu që një përkeqësimi i eksporteve normalisht do të ndikojë në rënien e GDP-s, domethënë është më sensitente kjo pjesë. Qytja që domethënë mund të shqetëson për parashikimin e 2023-shit. Muan domethënë ajo që më shqetëson është fakti që kjo le të themi kjo forcimi i monedës, kjo rritje kushtetës, të gjitha problematika apo te sektori dhe sektori turizmit përmendi zoti Prendçe. Në fakt, ok, dakor ta fokusojmë, me të gjithë sforcën tonë të turizmi, po nuk du të harruar që nga një anë të shmime në sektor turistik, po rriten nga vitit në vit, nga anë atjetër shërbimi lë për të shiruar, me të gjithë kemi parë se si është shërbimi jashtë Shqipëris dhe si është shërbimi në Shqipëri, ke munges e punimeve njerëzore, në vazhë dushme ka për që të shikojnë të hedin sytë nga jashtë, sepse s'ka burime njerëzore, po të ardhurit nga jashtë, do njerë asë përshirësi me kjuna, asë në përshirësi të me të punojnë e kulturës, traditave të tjera dhe kjo e përdo me të në që shëtëbimi të përkejsohet. Dhe ndoshtë kjo sforcë e te për të sektor turistik të këtete një bumerang, sepse turizmi është një sektor që shonë shumë e mod, ka shumë shtetet të faktuara, po të ditë në zona, zonerimin në Itali, që edhe pse ka pas një bum, si këtë një periud të faktuar kohore, të shumë e ka humbur atë të temi po. Atë... Pra e duke vëse jemi akuma në atë kurbën rritëse, dhe me të një. Jemi në përrit se po nuk të... Se këshim dalë dhe mirë tani nga kjo raporti fundi që pam, po. Ju thoni që jemi me risk. Po, dhe këtu, frika është për ishtë kjo. Me thëmë, le të themi që kosë jetesës, apo le të dhe sërë problematika është të tjera, e bëjnë që njerëzit të ikin, kosë jetesës së rritet, kosë dhe punën së rritet dhe për në vëshqisi biznese. Në relacion zinëtish, kjo që pasaj këtë një, në një dhe vicios, shkak pasoj që mund të që të qojit e ekonomi në rëndje dhe do jetë vërtet shumë e vështirë pasaj që ne të parim atë përsëri ato rritmet e të tje, sepse vërtet patëm një rritje ekonomike vitë të kaluar, po nuk duhet haruar asë fakti që rritje të shetë nga rritje të shmimeve, do me të pota deflacionojnë, atë rritje të shkëm që rritja është pohuaj të ishtë. Nuk është në ato norma, po do t'ju ndërpres tu, sepse kemi një sërt shumë të shkurtër lidur me raport në fundi që kanë dhënë Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, ku ka bërë parashikimin e rritjes ekonomike, e ka aktualizuar për vitin 2023, për Ballkanin Perëndimor dhe natyrisht edhe për vendin tonë, Shqipërinë. Regjia, e lutem. Rritja dhe flukset e fuqishme të remitancave rezultuan të forta, pavarësisht inflacionit, i cili arriti kulmin në 8.3% nga viti në vit në tetor 2022, nivelin më të lartë në disa dekada. Inflacioni ra në 5.3% në mars 2023, pjesërisht nga mbiçmimi i monedës vendase kundrejt euros që nga vera e vitit 2022. Rritja ekonomike pritet të ulet në 2.5% në vitin 2023, duke pasur parasysh të ardhurat reale të disponueshme, të cilat janë më të ulta, dhe politikën monetare më të shtrënguar në nivel lokal, si dhe perspektivat e heshtura të rritjes së partnerit kryesor tregtar të Shqipërisë, Italia. Nga ana tjetër, ecuria e fortë e sektorit hotelerist i anon rreziqet afatshkurtra për perspektivën drejt rritjes. Rritja ekonomike është parashikuar të jetë rreth 3.3% në 2024-ën, më afër potencialit afatmesëm të ekonomisë, ka deklaruar Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Jemi në pjesën e fundit e misionit Në Fokus. Ndoqëm para pak se edhe nga parashikimet e BRD-s apo Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, do të kemi një frenim të rritjes ekonomike për vitin 2023, e cila shkon në 2.5% dhe në 2024-ën parashikohet drejt kapaciteteve më normale 3.3%. Zoti Muço është me ne në Skype, zonja Romina Radoshiqi, zoti Prendçe dhe zoti
shkrele. Atëherë, vazhdojmë këtë diskutimin. Pse qëndrojmë në këtë situatë? Sepse Kosova, nëse e pam edhe në tabelë, është ka një rritje 3.5%, krahasuar me 2.5% të vendit tonë dhe jemi një vend që dhe ne marrim remitanca, si Kosova. Kemi dhe një turizëm atje shumë të zhvilluar, të pakrahasueshëm fare me Kosovën, po situata jonë ekonomike duket se nuk është e mirë. Zoti Muço, ju po thoni diçka pak më parë për këtë, për ta vazhduar logjikën? Jo, po të paka shumë në metën idenë që janë njësër faktorës që përndikojtë në metën në përkejsin e situatës ekonomike, paka shumë në shka të njashme përkërmente dhe raport të Bankës Europianë për ndërtim dhe zhvillim. Në të njësër faktorës që dhe qojnë piket ekonomike, kjo për 2023 në 2.5%, kjo për 2024, që është në metën është nën potencialin real që ka Shqipëria, apo në sakë duke marrë në konsiderat faktin që ne jemi një vend aspirant në BE, nëse ne duam të bëjmë pjesë në BE, duhet që minimalisht të arrijmë 50%. Duket se do të mbetemi për disa kohë aspirant, po ju në fillim të emisionit tha diçka që mua më goditi që ka rënë konsumi. Tani mos ndoshta edhe rritja e pagave nuk mund ta përballoj inflacionin, se ka qenë dyshqifror inflacioni pavarësisht nga sa çka është raportuar. Mund të jetë kjo një arsye e kësaj tkurrje rritjen e pagave. Unëritjen e pagës, jo, njëra shikoj dhe ti, po, dhe ti e ti shumë mirë është për pjesën për të sistemuar problemin e pensioneve. Në qoftë se do shikojmë raportin e fundit të marsit, të publikuar në Instituti i Sigurime Shoqërore, nxjerrte që koeficienti, le të themi, apo raporti ndërmjet pensionistëve, do të thotë ndërmjet kontribuesve dhe përfitues, arriti në 1.16, që nënkupton që kemi 1.16 të punësuar për një përfitues pensioni. Po, një situata shumë e keqe, katastrofike do ta quanim, pa hezituar fare. Para një ditë kishim kisha bërë një parashikim që në domethënë koeficienti me 1.1 duhet të shkonte në 2013, duke marrë të themi trendin e plakës së fokusisë. Po. Shikoni se sa shpejt arritëm në 2023, domethënë arritëm në këtë koeficient pothuajse gati nga largimi të rinjve. Kjo në një farë mënyrë të thonë se sistemi po shkon, domethënë sistemi pensionet po shkon drejt kolapsit. Dhe kam përshtypjen duke qenë që ti nuk do rrit dot tek rritja moshës së pension, çfarë bën një cilja që hajde se po rritin pagat, po rritin pagat në administratë publike, kjo normalisht do reflektohet pastaj në bizneset private, dhe kështu që do japi një hopan të kuar të rritje pensione, se po të shikosh, domethënë rritja e domethënë sot raporti pagave të deputetit me një në pensionin mesatar kaloi në 1.18, që nuk kupton se është një diskriminim. Pagën fizike për pagën e re të deputetit apo pagën që për pagën e re. Okej. Okay. Në fakt, ajo që shikoni ishte që po rriten të gjitha pagat, do të thotë deklaroi pagën mesatare 900 euro, deklaroi vitin do të shua pagën e deputetit me ministrit të tjera. Por nga ana tjetër, pensione po të shkojnë, ka pasi janë mika, por rritja e fundit të pensioneve ka qenë në tetorin e viteve të vitit të kaluar të indeksuar inflacioni. Po. Gjithashtu të indeksuar të pension. Tregon që prandaj të pagam rritjen paga është thjesht për sistemin e pension, nuk është për të frenuar apo për të. Dhe po të marrim pensionet rurale, kam përshtypjen që duhet të jenë 7000 lekë të reja ose ndoshta edhe më pak, nëse marrim një pensionist minimal në 85.000. Pensionisti është konsumator, edhe pse ne duket sikur gjithmonë kur flasim për pensione duhet ju drejtohemi fëmijëve të tyre, po është konsumator. Po. Po, ndërkohë që pensioni mesatar në zonat rurale është diku te 100.000 lekë të vjetra. Kështu që kam përshtypjen edhe këto që janë në kooperative do të jenë edhe më pak. Po, rënja e importeve, se dhe importet ishin me rënje përveç eksporteve. Çfarë na parlajmëron për te zhvlerësimit e euros, në këtë gjithë situatën që ne themi të ndalësimit ekonomik? Në importet, ne duhet të kjo zhvlerësimi e euros do të ishte, le të themi, efekt pozitiv tek çmimi, sepse normalisht duhet të ishin ulë çmime, ndërkohë që nuk kanë ulë çmimet fare, ka kontribuar më tepër për tritë marzhet e fitimit të biznesit, kështu që duhet ndryri pak autoriteti konkurrencës këtu për të mbrojtur pikërisht të konsumator, po nga ana tjetër shohim që shqiptarët çdo ditë bëhen më të varfër, ndaj dhe nuk kanë mundësi që të shpenzojnë. Fuqia blerëse ka rënë. Që patjetër, për sa kohë ka rënë fuqia blerëse, do thotë që ne po varfërohemi, shtresa e mesme. Atëherë, është ajo që unë ju thash është efekt psikologjik dhe i fituari vetëm në fund të ditës. Jo vetëm psikologjik, po është real, është në xhepa tashmë, nuk e kemi vetëm në. Është efekt psikologjik, pse? Në media apo rrjetet sociale. Është efekt psikologjik, pse? Sepse këtu ka dy aktorë,
ok, ose të tre, që është biznesi, qeveria dhe konsumatori që në fund ditës është punojësi. Pa. I fituari në gjithë të luftë, të themi, i treti fiton është qeveria. Qeveria. Pa. Dy që i humbin është biznesi që është detyruar të rrisë pagat dhe me të drejtë duhet të rrisë pagat, po nga ana tjetër është psikologjike për punonjësin sepse thotë marr më shumë lek, po kur shkon në fund ditës të blej, thotë më shumë. Nuk shoh më shumë. Nga ana tjetër, kur ne themi ok, ne po mbajmë barrën si eksportues, por të paktën të ketë benefit populli në në po pritet konsumi. Po pritet ku ju atë doni, që pritet konsumi. Ne rastë me punonjësin. Po thotë, jo thotë është ekonomi tregu dhe ne nuk mund bëjmë ndërhyrjet ose nuk mund të ndërhyjmë në treg. Më duket se situata që prej shumë vitesh vazhdon të mbështetemi vend, gjithmonë më fort jemi një vend importues, sepse duhet ndodhi që të ketë një balans tregtar ndërmjet importeve dhe eksporteve. Zoti Shkreli, kjo situatë a shkon në të përdor fjalën ngryerje të bizneseve tuaja? Absolutisht, sepse bizneseve vendase, prodhues vendas. Absolutisht, neve mbase nuk e ndjem. Nuk them që nuk e ndjem shumë, po ishin vetëm 2 muaj që u përballëm me këtë realitet. Dhe por me çfarë shohim në vijim do jetë një tjetër realitet. Atëherë ku do shkojmë? Dhe normalisht që ka një ngryerje sepse dhe marzhet fitimit, dhe marzhet fitimit nuk kurse janë mallore, konkurrencëshmëria është e lartë, globalizimi ka bërë të vetën. Po lufta në rajon, në botë, në Europë, në gjithë zonat është normale. Tani neve të kesh një humbje imediate në 2 muajt e fundit që shkon nga 5 deri në 8%, kjo normalisht ndikon. Ndikon shumë sepse neve aty po mbahemi. Dhe ajo duhet të kthehet te efekti pagave. Dua të pyes, a të shkojnë të efekte deri te punësimi, se vërtet pagave, do të thënë flasim për paga puna është numri i të punësuarve. Po jo, nuk ka pse, sepse neve që në muajin prill kemi paguajtur 10% paga, më shumë. Po. Por ka qenë njëti pagesë për punonjësin. Punonjësi ka marrë të njëjtën pagesë, por neve kemi paguajtur gjatë 10% më shumë, pse? Sepse kursi i këmbimit na ka bërë këtë efekt. Kemi raste praktike, atë që po flitshim edhe para vinim, ku kemi kontakte me punonjësin dhe i themi do të rrisim pagën, nuk ndel thotë. Po ikim më mirë. Në pozicione shumë të mira pune, me rritje normale eksponenciale që ne mund të bëjmë, nuk mund të rrisim pagat. Po, dashur, shumë vite me punonjësit tuaj, mund të flisni edhe hapur. Por dhe neve nuk mund të rrisim pagat 40%, 50% brenda një muaji, brenda 6 muajsh, sepse dhe ajo ka një lloj efekti tek neve, tek kontratat, tek marzhi fitimi, tek kostos. Po ju keni marrë përsipër disa detyrime e qartë që keni bërë disa kalkulime mbas tyre. Nëse kjo situatë vazhdon, dhe kjo është pyetje konkrete, dua një përgjigje sa më të qartë. A mund të ndikoj te punësimi nëse vazhdon kjo situatë për ju? Kursi këmbimit apo çfarë do lloj çon? Situata është që siç desha të thoja edhe përpara. Paga minimale do rritet, e shton, e ka deklaruar paga minimale do shkoj prapë 25000 lekë. Nuk na ka ndikuar, domethënë sepse neve paga minimale aktualisht punojmë se gjaja japim më shumë se paga minimale. Nuk është se paga minimale neve na ka ndikuar se po nxjerrim diçka më shumë nga xhepi. Ajo që na ka ndikuar është pagesa kontributeve më shumë. Po, kontributet. Tani neve si biznes na ka rënduar kjo gjë dhe na ka rënduar një efekt që brenda një periudhe 6 muajore ka pasur 2 herë ngritje. Dhe kjo nuk është se ka ndikuar drejt për drejt e punojnë, si shtash, por ka ndikuar të këmeve si biznes. Tani nëse kjo situatë ju thatë jeni 7-8% me humbje, zoti Prenqa, po bëjmë mesatare në mjetë gjithë bizneseve eksportuse. Nëse vazhdojnë kjo situatë, e egziston mundësia që të rishikohet numrit punësuarve në sektor? Ose në çdo industri eksportuese, se s'po flasë edhe për manifaktura. Egziston, sepse të fishtë tash. Dhe sa afër është kjo mundësi, se këtë duam të dimë, është 3 muaj, 6 muaj, apo është diska mbas 3 vitesh edhe... 6 muaj është një fjale madhe, unë mendoj edhe më afër. Edhe më afër. Sepse në momentin që ti nuk ke një reagim ose një subvencion nga shteti. Po. Në ana tjetër, biznesit, ose për të themi, partnerit tënd, klientit tënd nuk mund t'i kërkosh çdo muaj ore më është rritur kjo, ore më është rritur ajo. Do gjendemi përballë një fakti konkret që biznesi ose partnerët tan do lodhen dhe do orientohen drejt vendeve të tjera. Pra po humbim edhe konkurrueshmërinë. Pra dhe gangxhën e fundit që ne kishim, që ishte kush? Po, çmimet e lira. Çmimet e lira. Fakti i shpejtësisë në prodhimin, fakti i cilësisë në prodhimin dhe sasisë në prodhimin, këto po fillojnë të gradualisht të bien. Dhe ne jemi të detyruar, ose më mirë të themi, të shkojmë drejt fikjes të detyruar dhe jo me dëshirën tonë, sepse janë gjithë të faktorët kryesore të brendshme të tona dhe përhalet të tona të brendshme që mund të zhvillojmë në një farë mënyrë ose një farë mënyrë mund të lehtësohen, që për fat keq nuk po ndodh, dhe patjetër që të ketë, pse jo vetëm shkurtime, por edhe mbyllje të bizneseve, ashtu si çdo biznes mendon të largohet dhe të shikojë në vendet për afër. Duket se konvergoni të gjithë në të njëjtën pikë. Dhe në fakt, më pyetja në fundit doja t'ia dedikoja deficitit tregtar, i cili është rritur, dhe doja të dija nëse
ecuria e këtij tregusi na diktonte një kërkesë për një konsum të fortë të brendshëm apo një situatë që ekonomia nuk po performon mirë? Po më duket se është pa vlerë tash më ke pyetje sepse ekonomia duket se nuk po performon mirë. Zonja Romina dhe zoti Klodian, pyetja e fundit për ju si ekspert, cilat janë politikat që duhen ndërmarrë në këto raste? Të shpejta, flasim më, se patjetër strategji e kuptojmë që duhen afatgjata, po të shpejta. Se jemi në prag të sezonit veror dhe të dy e cituat në fillim që duhet problematik. Unë mendoj që për eksportuesit nuk është zgjidhja ajo që është dhënë nga Banka e Shqipërisë dhe nga Ministria e Financës, ndoshta zgjidhja më e mirë do të ishte fakti që të subvencionojë diferenca që ka ndodhur këto dy muaj të fundit, sepse eksportuesi ka gjetë në mënyrë të papritur, çdo eksportues ka, le të themi, ka bërë një planifikim për te faktit të pagës, problemeve të punojësve të tjerë. Mendoj që zgjidhja më mirë kjo do ishte afat shkurtër, ndoshta për një afat 3 mujor, do të ta ndihmonte shumë eksportuesin të kishte frymarrje dhe të mos flisnim për humbje të mëdha siç po flasim tani. Zoti Muça. Pyetja e fundit, vetëm diçka, kur erdhi çështja te produktet e ushqimit, katër produktet bazë sportes, edhe karburantet, qeveria ndërhyri mati koston, mati margjet, edhe mori përsipër që të diktoj çmimet në një farë mënyre, duke sikur për kontroll të tregu, po themi të vërtetën dhe margjet ja mbrojti bizneset, edhe pse tulta. Tani mund ta bëj këtë ndërhyrje qeveria për shkakun për analogji dhe në situatën e eksportuesve. Shumë ti mbrojti thotë, ok, këto muaj unë kontributet e punojnësve nuk do të t'i marrë, themi. Ka përshype që kjo është shumë e vështirë, pa ato që të bëjë qeveria... Çfarë politika shfatere mund të ndërmarrë në këto raste? Në bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë, ku garantoj, do të mund të përcaktoj një titull, një normë këmbimi fikse future, do të në të ardhmen, do të ke pësuar para prakisht, dhe kjo është e realizueshme, apo në kjo është e realizueshme, nuk e shkatron politikën monetare, apo kur themi vetëm për eksportuesit nuk është... Jo, sepse është vetëm për eksportuesit dhe vlera nuk është kaq e madhe në termin në fatshku. Ajo që duhet të në është që me sgjasa, në që se duhet si me këto rritme, duke madhe parashikime të ekspertëve të kushës. Norme e këmbimit e euros nuk është më sekret, së në eskutu të shkojtë e rritme të tre lekë, në me të vazhdo të bije me rritme të shpejta dherin për në gurë, si të diskutohet të gjithë dhe kati 2.5 apo 3 miliard euro të tjera. Kjo me shkjasa do të të bëj që dhe të thejmë i këta eksportuesit do të reduktoj në mënyrë të vazhdueshme margjet e profitimit dhe nuk e di se si do dalim në periudhën do me thënë të arrin të katë shtetorin që normal me shkjasa do filloj që të rritë. Kjo që unë uroj që do me thënë qeveria dhe banka mund të reflektojnë se bashkë mund të gjithë një zgjidhje, si që tash mund të jetë kjo e nërës. E fiksimit, po. Dhe zotë Prenca, kam përshtypjen që ju e keni kjo, ka qenë kërkesa e parë që keni bërë, fiksimi i kursit të këmbimit për eksport. Kjo ka qenë bërë kërkeset e para, pa qka se nuk u mërë parasysh që dhe, si që dhe u tha, nuk kështë interes. Kishe një arsyetim se nuk u mërë parasysh? Po nga to janë arsyetimi vetëm është performanca e mirë, thotë ekonomi shqiptare, është falë tregut të lirë të kursit të këmbimit, pra pa një sforci. Po ekonomia është në rënjët, pak të në shfarë thotë e bërë dojanë, unë duhet të citoj të kokëthyrë të kajo që ju tha, të citoj Reagan që thonte që në krizat ekonomike të një vëndi, thote që qeveria nuk është për të zgjidhur kriza, por është për të subvencionuar me likuiditet. Në rast se qeveria nuk e fokuson këtë gjë dhe ka mundësin të bëj, atëherë, zotëri, përsëris, nuk kemi për të pasur e ardhmja e afërt do tjetë shumë e zymt, shumë e keqin, dhe përsëri do këthemi në efektet shok të 92 që ne ishim totalisht pothuajse importues dhe as pak eksportues, dhe kjo do ishte gjëja më e keqe që mund të ndodhe një ekonomie, kur sot ekonomia, forca ekonomike e një vendi tregohet me anë të përqindjes së eksportit dhe çfarë eksporton, edhe jo të asaj çfarë importon. Unë ju falenderoj zoti Prenca dhe përgëzoj fjalën tuaj si mbyllse. Natyrisht qëllimi i emisionit Në Fokus nuk është për të përcjell lajme të këqija, por çështjet e rëndësishme ne duhet i trajtojmë. Dhe duhet jemi serios, ashtu si që janë të gjithë të ftuarit që si që janë sonte në studion Në Fokus vinë gjithmonë, dhe pa dyshim në këtë rast nuk i drejtojnë konsumatorit, apo nxitjes themi të panikut, apo të frikës, por është një problem i cili duhet thënë me zët lartë, sepse në qofë se nuk thuet, pa dyshim që mund, kur nuk kërkon, themi dhe zgjidhja
nuk vjen të paktën në vodit ton. Unë ju falenderoj që ishit sonte me mua, falenderoj dhe gjithë shikuesit e emisionin në Fokus dhe televizionit Scan, ju uroj një mbrëmje të këndshme, bashkë do të shihemi të martën që vjen.